Nem, shumë një gjumë, se sot në së albasa me e dhe një rënë rëndë me rëndë, përka nëndë djetërë. Artisti i madh i teatrit dhe kinematografisë shqiptare, Ndrek Prela, festoi 90 vjetorin e lindjes së tij. Miq të afërm, artistë të cilët kanë punuar më të madhin Ndrek Prela, kanë marrë nga ai virtytin e një qytetari, dijen dhe përkushtimin e një artisti të madh dhe të një prindi shembullor. Qyteti i Shkodrës, në cilin jetoi dhe punoi gjithë jetën e tij, duke i dhënë teatrit dhe spektatorëve gjithë ato role, e kujtojnë me nostalgji kohën kur Ndrek Prela luante në skenë. Rikard Lari shprehet se Ndrekën e kam pasur mësues dhe mik, kemi ndarë shumë gjëra të mira bashkë. Është një ndër njerëzit e ndershëm, unë e kam njoftë, e kam pas mësues, e kam pas mik, e kam pas shok. Kena lujtë, kena tepruje, na rrokë, na qeshë, kena bonë, që s'kena bonë, kena futë krypë në kafe. Dhe sot kam ushtë 90 vjetë. Mirë po është rralë që një aktor të mush 90 vjetë, po Ndrek ka qenë edhe një sportist, jash zakonisht i mirë, kështu që ai vitalitet i sportit edhe i artit e bani që të arrijë deri në këtë moshë dhe të na mbledh gjithë neve këtu. Shkodra dhe teatri i Shkodrës ka një fat të madh që në skenën e tij punon Ndrek Prela, shprehet kështu shkrimtari i njohur Fadil Kraja. Aktori i cili arrin rekordin sot në Shqipni për këtë moshë dhe ne i urojmë edhe vite tjera. Për punën e tij dhe kontributin e madh në artin skenik dhe atë kinematografik, Presidenti i Republikës Zoti Bamir Topi i ka dërguar Ndrek Prelës një letër urimi. Letra ju dorëzua familjes Prela nga fatlumënuria këshilltari i presidentit. Ndrek Prela i duhet Shkodrës, është kjo kritika që aktori Rikard Lari ja dërgon në drejtim të institucioneve në Shkodër, të cilët do duhet të ishin kujdesur për shënimin e kësaj dite. Shkodra ka nevojë për Ndrek Prelën. Nuk është Ndreka që ka nevojë më për Shkodrën, sepse Ndreka ka dhënë aqë shumë me nerë. Ndrek Prela u lind me 20 mars të vitit 1920 në qytetin e Tivarit të Malit të Zi. Në teatrin e Shkodrës aktivizohet që në fillimet e ti, duke luajtur një sër rolesh të spikatura, të cilet edhe sot e kësaj dite jetojnë në kujtesën e shkodranme. Në vitin 1963, Ndrek Prela do luan të rolin e ti të parë në me kinematografin shqiptare në filmin Detyre Posaçme, duke vijuar me vitet e para Komisarin e Dritës e deri në vitin 1990, kur luan edhe rolin e ti të fundit në filmin Balada e Kurbinit. Interesimi i lexuesit shkodran në vitrinën javore të librit kësaj radhe ka qenë më i dukshëm për librin artistik Viti Apokalipsit të 2012. Një tjetër botim që ka zgjuar mjaft interesim është edhe konspiracionet dhe mashtrimet më të famshme. Viti Apokalipsit 2012, i autores Tereza Morej, në fund të kësaj jave qëndron në krye të listës që mat interesin e lexuesit shkodran për librin artistik. Në vepër paraqiten Apokalipse dhe historia e lashtë e tokës, profecit, mbytja e kontinenteve të Lemuris dhe Atlantidës, piramidat dhe shkaku i vdekjes së vizitorëve të tyre, Sfinksi, kuptimi i zodiakut dhe mundësia juaj në mijëvjeçarin e ri. Për nga interesi, ky libër pasohet nga vepra konspiracione dhe mashtrimet më të famshme shkruar nga Jonathan Vankin dhe John Wallen. Jepen misteret dhe intrigat më të mëdha të historisë. Lista e veprave të reja të sapo pozicionuara në vitrinën e librarisë universitare të qytetit të Shkodrës janë: Humor Safi Shkodrani, Angelin Kumbria, autori një magneti barsaletave i ka përmbledhur ato dhe i sjell në këtë botim mjaft interesant. Fatmir Juka vjen me veprën Visare të pikturës shkodrane. Autori pretendon të vërë një gur më shumë në bedenat e hershme të këtij qyteti të lashtë për një nizëm që mbetet për të vazhduar. Jorgji Kote paraqitet me fjalor frazeologjik për diplomacinë dhe marrëdhëniet ndër komtare, në anglisht dhe shqip. Zgjedhja i autorit Nicolas Pars. Sa lart duhet të shkoni për të mbajtur gjallë shpresën e dashurisë? Është kjo pyetja që kërkon t'i japë përgjigje shkrimtari. Sparks zbulon të fshehtat e shpirtit njerëzor. George Ritzer dhe Douglas Godman vijnë tek lexuesi me veprën Tepria sociologjike. Libri trajton evolimin e mendimit sociologjik duke u nisur nga filleset e tij e deri në teorinë sociologjike bashkohore. Zhvillimi si liri me autore Amartya Sen, fituesi çmimit Nobel në shkencat ekonomike. Kjo vepër për
përmbysin mendimin e shkencave ekonomike të dekadave me radhë. Adriatik Kotri dhe Alban Korbi kanë shkruar sistemi financiar mos i as huadhënës as huamarës Shakespeare. Argumentet që do të gjeni në këtë material synojnë t'ju bindin për të kundërtën. Psikologjia e personalitetit Ilisia Di Blas, përktheu nga italishtja Briseida Andoni, dhe në fund psikologjia e komunikimit si koleksionesh përgatitur nga Artemisi Shehu. E tani ndalemi në faqen ton sportive, ka startuar në mesditën e së dielës gara e Formula 1, një nga garat më popullore në botë për edicionin e botërorit 2010, shoqëruar me çmimin e madh të Bahrenit. Bazuar në provat e një dite më parë, pari që është nisur në start ka qenë piloti gjerman Sebastian Vettel, i cili në pistën e Sakin mori kohën më të shpejt prej 1 minute 54 sekonda, ndërkohë që pas tij janë nisur makinat Ferrari të Felipe Massës dhe Fernando Alonso. Nga pozicion 4 është nisur piloti McLaren Lewis Hamilton, duke pasur mbrapa Nico Rosberg tek Mercedesi, i gjashti ka qenë piloti tjetër i skuderisë Red Bull Mark Webber. Ndërsa në vendin e 7 ka tërhequr vëmendjen rënditja e 7 herë e kampionit të botës Michael Schumacher, i cili rikthehet në gar pas një shkëputje 3 vjeçare. Gara e parë e botërorit 2010 ka nisur mjaft mirë edhe për pilotin gjerman të Red Bull Sebastian Vettel, i cili ka arritur të kryesoj garën në pjesën më të madhe të gjirove. Por më pas ka qenë një problem në makinën e tij që ka ndikuar në spostimin e tij nga kreu, madje duke përfunduar në vendin e 4 në rënditje. Vendi i parë në këtë garë është fituar nga spanjolli Fernando Alonso. Pilotët e Ferrarit ku bën pjesë edhe Alonso kanë fituar dhe vendin e dytë me Felipe Massa duke lënë në vend të tretë britanikun Lewis Hamilton. Vazhdojnë fitoret e volejbolistëve të rritur të Vllaznisë në ndeshje që po zhvillohen në Durrës. Pas fitores 3-2 të ndeshjes me Teutën ditën e premte, ndeshjen e dytë të zhvilluar të shtunën e fituan me rezultatin 3-0. Volejbollistët Shkodran kanë korur një fitore të rëndësishme në transfertën e Durrësit gjithnjë për javën e tretë të fazës së ndeshjeve të Top Volley Liga. Shorti i Federatës Shqiptare të Volejbollit ka përcaktuar që katër skuadrat e para në renditje të ndeshën dy herë radhazi me të njëjtin kundërshtar. Ballafaqimi i parë, të cilin e përcollën në komentin e një dite më parë, ka përfunduar me fitoren e Vllaznisë me rezultatin e ngushtë 3-2. Kështu, nëse për ndeshjen e parë u deshën 5 sete dhe me një luftë shumë të fortë sportive në kampet respektive, së radh janë mjaftuar vetëm 3 të tillë për të vendosur fatin e këtij takimi. 3-0 ka qenë rezultati përfundimtar i kësaj ndeshje në favor të Vllaznisë së Shkodrës, ku qeblut kanë fituar setin e parë me rezultatin 25-17 dhe më njëherë pas tij edhe të dytin me një rezultat edhe më të thellë, 25-16. Duke parë përsin totale ndaj ekipit kundërshtar, trajneri Kalaje ka besuar në fush për setin e tretë volejbollistëve të stolit Renato Kola, Astrid Taflaj, Emirion Halili, Fatjon Çeliku dhe Ermir Qeshia, të cilët kanë luajtur po aq mirë sa dhe formacion i parë duke mbyllur edhe këtë set me fitore me rezultatin 3-0. Formula e Top Volley Liga e përcaktuar nga drejtuesit e Federatës Shqiptare të Volejbollit vazhdon sërishmi ballafaqimin në mes katër skuadrave të para të kampionatit. Gjithnjë me nga dy ndeshje në fundjavë, por këtë radhë duke zhvilluar takimet e kthimit në fushat respektive. Në këtë edicion lajme që mes të tjerash ndoqët. Shumë pista hetimi, por akoma i pa identifikuar personi që vrau biznesmenin Shkodran Astrid Meshnuni. Kablot dhe linjat ajrore dëmtojnë estetikën e qytetit të Shkodrës. Lagështira e madhe e tokës në zonën e Nën Shkodrës shtyn me një muaj mbjedhjet e pranverës, ulet sasia prodhimit. Festohet 90 vjetori lindjes e artistit Shkodran të skenës dhe kinematografisë shqiptare Ndrek Prela. Volejbollistët Shkodran sërish fitore në qytetin e Durrësit. Shikues të nderuar, këtu ishin zhvillimet kryesore të ditës në edicionin qendror të lajmeve në TV1 Channel. Faleminderit për vëmendjen, miru takofshim. Miru takofshim.